Lulcina, nuk është e parë që lidhja e shqiptarëve të Kretës, por dhe vetë shqiptarët e Kretës në përgjithësi e gjenden pranë fatkeqësive të njerëzve, duke treguar solidaritet. Është një fatkeqësi natyrore dhe detyra jonë jemi human, është që jemi pranë natyrës që kanë nevojë në çdo lloj momenti. Dhe fatkeqësisht dje nuk isha këtu, ka qenë Vangjeli gjithë ditën në fshat. Sot erdhëm nga gjithë Kreta, gjithë lidhja shqiptarëve dhe takum familje shqiptare, familje greke, takum bashkis, takum prefektin e Kretës, zëvendës prefektin, ju shprehem ngushëllime për të vdekurin që ishin një rast vdekje këtu, ju shprehem jemi gati për çdo lloj ndihme që të kenë nevojë si me punëtor, si me mjeshtër, si ekonomikisht, si lidhje. Do bëjmë mbledhje urgjente sonte në darkë që të mbledhim nihma për familje greke dhe shqiptare, për të ma shumë për të ndihmuar për pajisje të brendshme, elektrike, televizor, frigorifer, sepse shtëpijat do i marrë përsipër shteti çdo gjë, dhe po patë nevojë për mjeshtër, do i vëmë në dispozicion njerëz. Dhe familje shqiptare nuk kanë pësu asë t'i gjë, vetëm që janë prej shtëpijat ata që kanë me qira, do i sistemoj shteti, kanë dyti që rrinë qadra, nesër do levizin gjithë. Ishte këtu tani me ne edhe kryeministri grek, premtoi një vlerë shumë madhe për zhvillimin e fshatit. E, do jemi pranë tyre, ishte një kënaqësi e madhe këtyre, tani jetani ra tërmet prapë që jemi këtu. Ishte një gëzim i madh shumë kur na panë në prani gjithat e qeverisë vendore këtu, u gëzu njësht masë, u duk diçka e veçantë. Po, ishte edhe detyrim për ne, sepse këta kanë qenë fatkeqësitë tonë, kanë qenë direkt part, kanë ardhë për çdo gjë. Dhe ndjehemi edhe ne krenar që jemi pranë tyre. Edhe unë falënderoj shumë Berti, jemi krenar që të kemi atje një kanal human që përfaqëson fjalën e lirë shqiptarëve. Respekt pa fund. Edhe ne jemi krenar dhe u shprehim përgëzime gjithë përfaqësuesve të komunitetit shqiptar kudo që ndodhen në Greqi, sa herë që tregojnë sensibilitetin e tyre të jashtëzakonshëm për të gjetur pranë jo vetëm bashkëqytetarëve, por edhe të gjithë bashkëqytetarëve. Vangjel Halili, kryetar i shoqatës Bashkimi i Shqiptarëve në Iraklio të Kretës, ju ndodheni në një prej zonave të dëmtuara nga tërmeti. Për çfarë keni shkuar aty? Ne ndodhemi në epiqendrën e të dëmtuarve në Arkaluhorin. Prefektura Irak, po epiqendra është në Arkaluhor. Ndodhemi këtu me shokët tanë, me grupin e urgjencës dhe emergjencës të krijuar nga lidhja shqiptare kret, për të ndihmuar shqiptarët, po për ndihmuar edhe vandalit. Atëre, çfarë ndihmash keni çuar aty sot? Si fillim ndihmat e emergjencës që çohen në këto raste, ujë, fruta, perime, ushqime i dorëzuan tek qendra e organizimit shqiptarëve grek. Dëmtuarit. Po patjetër, nuk i çojmë dot në një pjesë. Çfarë informacioni keni zoti Vangjel? Çfarë dëmesh ka bërë tërmeti te bashkëqytetarët tanë? Dëmet janë shumë të mëdha siç e kanë parë në mediat e drejtanishme, në materiale, në shtëpi, po fatmirësisht nuk kemi dëme në jetë njerëzish, është vetëm një person i vdekur, ka pasaj ka të tjerë të dëmtuar të lehtë. Na shqiptarët jemi të njoftuar deri tani se nuk kemi asnjë të dëmtuar. Le të themi që viktima ishte grek, se fillimisht u spekulua se mund të ishte shqiptar. Po edhe ne prandaj ishim në fillim pak të rezervuar derisa të ishim të garantuar, prandaj nuk folëm në fillim. A dihet ata do të vazhdojnë të rrinë për çadra apo do shrehohen diku tjetër? Ata kanë filluar që sot regjistrimin e familjeve si mbas mundësive, si mbas nevojeve, kush me privilegje ka filluar të shkojnë në hotel. Kishim një rast të veçantë që duhet përmendur nga një patriot jon i cili sapo ka përfunduar shtëpinë e tij dy katshe dhe e dha në dispozicion të dy familjeve shqiptare të cilët janë me fëmijë. Si e ka emrin ai dhe ku ndodhet në fshat? Zef Meci.
Zef, Zef Meci. Po, është një rast që nuk mund ta lëm dot pa përmendur sepse është i veçantë, është shumë një rast njerëzor dhe tepër roman. Po, përgjime, bravo qoftë Zefit. Ka, kemi pak probleme në lidhje Evangjel, po ma merr vendja që me tërmetin kjo është e keqja më e vogël. Gjithsesi, ajo që do të na thuash mendoj se del, kalon. Unë doja të pyesja, ju nuk besoj se sot i dhatë fund aty. Do të vazhdoj. Nuk i diet, ka gjithë ditën sot ka patur lëkundje të vogla, edhe tani që po flasim ka lëkundje. Kemi interesimin e ambasadës vetë, zonja Luela Daraga, jemi në lidhje të herpashershme me zonjën Joneda Doda, me koordinatore. Janë shumë të interesuar dhe kemi loj pothuajse gjithë ditën flasim. Jo, unë e kisha fjalën që interesimi juaj për zonat e prekura nuk është se përfundon sot. Ma merë mendja do vazhdoni. Pa tjetër ne do vazhdojmë, ne do vazhdojmë si mas nevojës, në qovë se të jetë nevojshme, do jemi këtu gjithmonë ditë për ditë, derisa të qetësohet gjendja. Zotë Evangjel, ju falenderoj shumë dhe si shemi ne shqiptarët me kaq qoftë. Ju faleminderit dhe juve për interesimin, ju faleminderit për gjithë shka. Urojmë të gjithë që të jetë sa më e lehtë të përfundoj këtu. Do të thoja që shoqata juaj ka një aktivitet shumë dinamik në kuadrën e lidhjeve shqiptare të Kretës, por ju mbetem borxhli për bërë një intervistë më zgjeruar në një moment tjetër. Tani besoj se prioritet ka përballimi i pasojave të tërmetit, apo jo? Po gjithçka ka ato të parë përparësitë e saj. Tani në këtë moment është kjo, ka kjo përparësi. Në një moment tjetër juve jeni dhjeni për përmëtarin tonë, kur të keni mundësi, kur të keni mundësi, do flasim pa tjetër. Edhe ne falenderojmë që jeni gjithmonë pranë nesh.